Bankës Petroleum do të shpoj 20 pulse të reja deri në fund të këtij viti, duke rritur kështu ndjeshmë ritmin e operacioneve. Gjatë këtij viti, niveli i investimeve që do të kryejë kompania më e madhe prodhuese naftës në vend do të arrijë në rreth 90 milion dollar. Burime zyrtare të kompanisë konfirmojnë se rritja e prodhimit të naftës ka ardhur kryesisht si pasojë e shpimit të pulseve të reja. Aktualisht prodhimi mesatar ditor arrin në rreth 15.000 fuqi, duke rikuperuar ndjeshmë rënien e pësuar si pasojë e reduktimit të çmimit të naftës bruto në bursat ndërkombëtare. Bankers Petroleum, kompania që shfryzon prej rreth 15 vitesh fushën në më të madhe naftëmbajtëse në Europë, Patos Marinos, u ble një vit më parë nga korporata kineze Geojet. Pronarët e rinj të kompanisë janë tashmë të fokusuar tërësisht në Shqipëri, aty ku edhe zhvillohen operacionet e Bankers Petroleum. Zyrat qendrore të kompanisë nuk ndodhen më në Kanada, por janë vendosur në Fier me qëllim për të intensifikuar investimin, operacionet si dhe marrëdhëniet me palët e interesit. Drejtuesit të kompanisë kanë planifikuar të rrisin edhe më tej prodhimin gjatë 2019-s, pasi viti i ardhshëm do të jetë më agresiv për sa i përket investimeve. Nëse gjatë vitit të ardhshëm do të kemi një çmim Brenti prej 75 dollar fuqi, ne do të realizojmë rreth 88 shpime të reja duke investuar një total prej mbi 148 milion dollar në fushën e Patos Marinzës, thon burimet zyrtare të kompanisë. Programi operacioneve do të fokusohet në metodat primare dhe sekondare, ku përveç injektimit të polimerit dhe ujit së fundmi, kompania ka prezantuar injektimin e avullit, një teknologji unike e përdorur edhe nga kompani të rëndësishme ndërkombëtare në zhvillimin e naftës së rënd. Rritja e investimeve nga kompania Bankers pritet të ndikojë pozitivisht në totalin e investimeve të huaja për vitin e ardhshëm, në një kohë kur qeveria shqiptare është në një sfidë të vazhdueshme për të tërhequr kapitalin ndërkombëtar brenda vendit. Bankers Petroleum ka një peshë të rëndësishme në ekonominë vendasi, pasi mbulon rreth 90% të prodhimit total të naftës në vend dhe është një nga kompanitë më të mëdha eksportuese.